cila demotivon të rinjt edhe të reja tonë që të vazhdojnë shkollën këtu. Por është edhe pamundësia e madhe, ekonomike dhe sociale, në rritje e familjeve shqiptare për të mbështetur të rinjt e të rejat për të ndjekur studimet e tyre në kushtet, kur çmimet janë ngritur shumë ndjeshëm, si në asnjë vend tjetër të rajonit, dhe kjo për shkak të korrupsionit të kësaj qeverie dhe të bordeve të oligarkisë që komandon Rilindja. Faleminderit. Përshëndetje Zoti Meta. Bekim Bici nga Top News. Është publikuar në media një listë me kandidatët për Këshillin Bashkiak të Tiranës, janë 63 persona kandidate nga Partia e Lirisë. E konfirmoni ju s'pari këtë listë dhe vërtetësinë e saj dhe a do të jeni në koalicion me Zotin Berisha? Sikurse ju e dini, ne kemi ndjekur një procedurë tepër transparente për çështjen e kandidatëve për këshillat bashkiake. Komisioni i drejtuar nga Zoti Vasili ka bërë një vlerësim përfundimtar të kësaj liste. Në bazë të aplikimeve që secili prej pretendentëve për kandidat ka shprehur, mund t'ju konfirmoj plotësisht që lista në 26 emrat e parë është tërësisht e miratuar dhe zyrtarizuar nga kryesia, pjesën tjetër është e zyrtarizuar nga komisioni për katës, por do të zyrtarizohet përfundimisht pasi secili të plotësoj dokumentat të përkatëse. Dhe kjo listë drejtohet nga zonja Silva Caka, një juriste e njohur, një nga drejtuesit kryesorë të Partisë Lirisë, ish deputete gjithashtu e njohur, edhe nga disa nga figurat më kryesore të Partisë Lirisë, si zoti Endrit Brahim Llari, nën kryetari kësaj forcë politike dhe ish deputet, zoti zonja Fluida Kërpaçi, ish deputete, nën kryetare Partisë Lirisë dhe kryetare e rinisë Partisë Lirisë, zoti Tedi Blushi, sekretari përgjithshëm, zonjusha Ana Zizaj, sekretare përgjithshme e Lëvizjes Rinore për Integrim, kirurgu i mirë njohur Artan Distafa, e shumë drejtues të tjerë të Partisë Liris. Do t'jeni në koalicion me Berishën? Besoj se të gjithë e din edhe e mbajnë mend që ne kemi hedhur një firmë, kemi bërë ceremoni, ku jemi angazhuar solemnisht për t'i dhënë fund dhe për të çrënjosur monizmin nga pushteti vendor, por njëkohësisht edhe nga ai qendror, duke çrënjosur përmes fitores së opozitës bashkuar në zgjedhjet e 14 majit dhe kthimin e këshillave bashkiake në tribuna, ku jo vetëm do diskutohet me transparencë për para qytetarve, por i kosisht në tribuna, ku dhe vetë qytetarë dhe grupet e interesit do të vinë, edhe do të shprehin idetë e tyre, paknajësitë e tyre, apo denoncojnë edhe padrejtësitë që do të bëhen në të ardhmen nga kryetarët të fitues të bashkive që do të jenë në shumicën dërmuese prej opozitës së bashkuar. Dhe hapi i dytë pastaj, ju dini, i ynë, përveç saj është një ligjë i cili do të garantoj ushtrimin e të drejtës referendumit, që t'jepet fund, jeret e përgjithmon, pengmarjes së shtetit dhe vendosjes së shtetit në mënyrë okulte dhe mafioze, në interes të i grupi të caktuar dhe kundër interesit të sovranit, pra të popullit të Shqipëris, vendosjen gjithmon në nënshpatën e Damokleut të referendumit, që popullit ketë mundësi në çdo kohë me cilin do që abuzon, që shkel kushtetutën, apo që bën ligje për të shkatruar interesin publik, ta dërmoj me referendum. Dhe një pyetje tjetër. Ditën e djeshme ju keni patur një takim me ambasadorën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, zonjën Yuri Kim. Ka patur presion prej anës saj apo ambasadës së Shteteve të Bashkuara për të mos patur një koalicion me zotin Berisha, për shkak se ai është i sankcionuar nga SBA dhe është i shpallur ngrata dhe mund të ketë një sankcionim edhe ndaj jush? Kjo është zero e vërtet,
për arsye se marrëdhëniet e mia me Shtetet Bashkuara kanë qenë dhe janë gjithmonë shumë të hapura dhe shumë parimore. Unë nuk kam asnjë qëllim dhe s'kam patur kur që të ndikoj në vendimet e tyre, të cilat janë përgjegjësi e tyre, dhe njëkohësisht gjithmonë kam marrë vendimet e mia bazuar mbi parimet më demokratike që ka kushtetuta jonë, po t'jeni sigur që ka dhe vetë kushtetuta që na ka frymzuar dhe na frymzon gjithmonë kushtetuta amerikane. Kështu që asnjë lloj presioni, përkundrazi, kemi patur një bisedë tepër konstruktive dhe Shtetet Bashkuara janë të interesuara për një opozitë sa më të fuqishme, sepse janë të interesuara që në vend të funksionojë sistemi i llogaridhënies. Kështu që gjithçka tjetër është thjesht thashë themi portaleve të kryeministrit. Marsi Koreshi nga Syri Televizion. Po kështu e kam falendëruar ambasadorin dhe ambasadën e Shtetit Bashkuar të Amerikës për bashkëpunimin e shkëlqyer që kanë të rinë tan dhe që kanë edhe gratë Partisë së Lirisë me Institutin Republikan, edhe pse takon çështjes zgjedhjeve vendore dhe trajnimeve të ndryshme për të promovuar leadershipin e tyre, dhe njëkohësisht edhe me Institutin Demokratik Amerikan, me cilin është një traditë e shkëlqyer prej dy dekadash. Marsi Koreshi nga Syri Televizion. Zoti Meta, sot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk pranoi kërkesat e Partisë Demokratike për t'u regjistruar në zgjedhje, ndërkohë kërkesa e firmosur nga Luzin Basha u kthye mbrapsht pikërisht për shkak të problemeve me autorizimin, duke qenë se ai ka dhënë dorëheqje një vit më parë. Si e gjykoni ju faktin që partia më e madhe opozitare, pra Partia Demokratike, rrezikon të mbetet jashtë këtyre zgjedhjeve, pra zgjedhjeve lokale të 14 majit? Çdo institucion në Republikën e Shqipërisë që udhëhiqet nga kushtetuta dhe nga ligji, dhe çdo individ përfaqësues në këto institucione që udhëhiqet përsëri nga kushtetuta dhe nga ligji, meriton vlerësimin më të mirë dhe më të shkëlqyer nga çdo qytetar i vendit për këtë situatë kaq dramatike që jemi ne këtu, që të mos i kthehem prapë punktyre grafiqe, sepse këto tregojnë gjendjen më të rëndë që mund të jetë një vend, edhe një vend që është antari i NATO-s. Dhe nuk dua të hyj në këto çështjet procedurale, se ju dini qëndrimin tim. Qëndrimi im ka qenë dhe mbetet një respekti i vullnetit të antarëve dhe të simpatizantëve të Partisë Demokratike, i cili është demonstruar në mënyrë publike dhe transparente përmes foltoreve dhe kuvendit të 11 dhjetorit, që ka qenë tepër publike transparent, por që është demonstruar edhe në zgjedhjet e pjesme të 6 marsit vitin e kaluar, dhe që është demonstruar dhe nga akti i vetëm për sa i takon në çështjes njohjes së vendimeve të marrë nga Partia Demokratike, që është i gjykatës përpara një viti. Pastaj çmendurit e regjimit të Edi Ramës, këto i di çdo qytetar i Shqipërisë, përfshirë socialistët e ndershëm, por i din më mirë të gjithë opozitarët dhe të gjithë demokratët. Pra mënyrën se si ai pengoi regjistrimin e vendimit të gjykatës dhe të gjitha lojrat e drejtanishme. Një gjë mund t'ua them me bindje të plot. Në 14 maj, Partia e Lirisë dhe gjithë opozita e vërtet do tjetë atje, të kutit e votimit. Në 14 maj, asë një vot nuk do të guzoj t'a preki dikush, sepse në qovë se do t'a preki, atëhere do të mbajtë të gjithë përgjegjësitë për para gjithë shqiptarëve dhe para gjithë botës që do t'i ketë sytë atë ditë në Shqipëri. Në vendin që ka pushtuar gjithë mediat britanike, europiane, kudo, sepse për shkak të krimit organizuar, të korrupsionit,
dhe të braktisjes politikave për të mbështetur të rinjt edhe të rejat, është vendi i parë nga ku njerëzit i ikin me vrap dhe rrezikojnë jetën, ndërkohë që në 10 parat nuk ka asnjë vend të rajonit ton, edhe të kontinentit të ton. Edhe Bielorusia e Lukashenkos është përpara nesh për shumë çështje që kanë të bëjnë me inovacionin, për shumë çështje të cilat kanë të bëjnë edhe me politikat për të rinjt, edhe pse është vendi më diktatorial në kontinentin ton. Për të kthyer edhe një herë këshillave bashkiak, ku konsiston zoti Meta strategjia për daljen me këshilltar Veçmas, pra jo në koalicion me zotin Berisha? Mund ta shpjegoni ju përfitimet ose rrisqet nga dalja me këshilltar më vete? Nuk ka asnjë risk nga asnjë opsion që do të përzgjidhet nga Partia Demokratike dhe nga Partia Liris dhe gjithë partitë e tjera opozitare të vërteta. Tashmë është e qartë që ne përkrajmë fuqimisht kandidatë e primareve, nga Tropoja e deri në Sarandë e në Konispol. Së dyti është e qartë që edhe Partia Liris do të ketë kandidatë e saj për këshillat, edhe Partia Demokratike do të ketë kandidatë e saj për këshillat, dhe është më se sigurt që këto zgjedhje do të jenë jo vetëm një referendum për të shporur një regjim monist vendor prej 4 vjetësh, por ikosisht do të jenë një referendum në mbrojtje të pluralizmit politik dhe të dinjitetit të çdo qytetari shqiptar. Kur ky zotria sillet në këtë mënyrë me një parti historike që përfaqëson atë gjysmën e qytetarëve të Shqipërisë, secili e di se çfarë rreziku e pret për shtëpinë e tij, për hipotekat e tij, për vendin e punës, për profesionin, edhe për të ardhmen e fëmijëve të tij, ku është e qartë që numri i trinjve të rejave, edhe i fëmijëve për fatkeq, edhe i minorenëve, është vendi i parë në botë që largohen në raport me gjithë vendet e tjera të cilat janë në luftë. Pra një vend i NATO-s, është një këmban alarmi për gjithë që të përdorin fuqin më të madhe që jep Kushtetuta e Republikës Shqipërisë, që është vota e tyre, për të ndëshkuar këtë regjim që kërkon të zhbëj vendin tonë duke goditur atë në palc tek mundësitë për të rinjt dhe për të rejat tona. Dhe një pyetje fundit, a keni komunikuar këto ditë me zotin Berisha apo pritet një takim mes jush për të diskutuar lidhur me teknikalitetet për hyrje në zgjedhje? Janë të parëndësishme teknikalitetet. Me zotin Berisha jemi online, edhe pak më parë zoti Vasili ka qenë në takime sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike, zotin Noka, për të koordinuar gjithë punët e fushatës, dhe ne kemi qenë dhemi të hapur për çdo zgjidhje e cila maksimizon fitoren plebishitare të opozitës së bashkuar në këto zgjidhje. Një pyetje të fundit. Ju thatë kandidat për këshilla bashkiake Partia Liris Veçmas dhe Partia Demokratike Veçmas. Pra, po konfirmoni një koalicion për kandidatët për kryetar bashkie, por jo për këshilla bashkiake? Më duket se u a thash shumë qartë. Në zgjedhjet do të ketë kandidat Partisë Liris për këshilla bashkiake, do të ketë edhe kandidat të Partisë Demokratike dhe të forcave tjera opozitare të vërteta për këshillin bashkiak kudo në të gjithë vendin. Teknikalitetet pastaj edhe ato përshtatit që bënë ju, kjo është në respekt të lirisë medias. Faleminderit.